tjetër akuzë është ngritur nda ish presidentit të shteteve të bashkuara Donald Trump, a i akuzohet se u përposh të përmbyste rezultatin e zgjedhjeve presidenciale të viti 2020, kur Joe Biden u zgjot president. A padia përfshin akuzat për komplot kundër shteteve të bashkuara dhe ndërhyrje nda i dëshmitarve. A këtë vjen pas një jetimi nda njëjarjeve që ndodhë gjatë razirave të 6 janarit në vitin 2021 në Kapitol Hill të shteteve të bashkuara. Prokurorët federal thonë se Donald Trump ishte i vendosur të shëndron të në pushtet, duke thurur komplote kunder themelimit, ku mbështet funksionimin e qeveris federale të shteteve të bashkuara procesi i grumbullimit, numërimit, certifikimit të rezultatit të zgjedjeve presidenciale. Në këta kustu e gjithashtu se Trump kishte bërë komplot me gjasht personat të tjerë, emratet të cilve nuk janë për të ditur për të shfuqizua rezultatin e zgjedjeve. Në një ragim në rjedet sociale, Trump e cilsoj akta kuzën qesharake, 77 vjeqari është urdëruar të dalë para gjukatës ditën esër me padjere kriminale, në një kohë kur Donald Trump është në kryet listës së kandidatëve republikan dhe i synon të gërojë sërishtë për kreun e shtëpisë bardhë.